Drejtësia në përgjithësi dhe gjyqësori në veçanti do të jenë sfidat kryesore të qeverisë së re që do të del nga zgjedhjet e 15 korrikut. Të gjithë partit janë zotuar për reforma në gjyqësor gjatë fushatës parazgjedhore, ndërsa disa prej tyre do të mbahen mend për ndërhyrje në gjyqësor dhe në sistemin e drejtësisë në vend. Partizimi përmes emërimit të gjykatësve dhe prokurorëve me direktiva partiake, mitoja dhe korrupsioni, si dhe standardet e dy fishta në dëm të shqiptarëve, janë njollat kryesore të sistemit të drejtësisë në vend, si në vlerësimet e institucioneve vendore, ashtu edhe në raportet e organizatave ndërkombëtare. Para zgjedhjeve kuvendi miratoi ligj të ri për prokurorinë, por edhe ky mbeti më shumë dyshime dhe vërejtje që duhet të vlerësohen në praktik. Ndërkaq, reformimi edhe i prokurorisë, por veçanërisht i sistemi gjyqësor, do të jetë bara më e rëndë dhe më e rëndësishme e qeverisë së ardhshme, fillimisht vetëm për të sjellë drejtësi për qytetarët, ndërsa gjithashtu edhe për t'u përgjigjur kushteve të Bashkimit Evropian në procesin negocius që pritet të filloj pas zgjedhjeve. E ndërkaq, vetë gjyqësorin e pret po ashtu shumë punë pas përfundimit të zgjedhjeve dhe rikthimit të vendit në normalitet. Sistemi drejtësisë në vend do duhet të jep shumë përgjigje për shumë skandale, pa drejtësi e afera që kanë rënduar, jo vetëm mbi qytetarët, por edhe mbi imazhin e vendit në arenën ndërkombëtare. Rasti Magjar Telekom është një nga rastet e tilla që paraqet një aferë ndërkombëtare, e për të cilën u hap proces gjyqësor edhe në New York të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tre ishin drejtorët e Magjar Telekomit në procedurën gjyqësore që u realizua njëkohësisht dhe për rastin e njëjtë në Hungari, janë akuzuar se në vitin 2005 dhe 2006 funksionar të maçionisë së Veriut u kanë paguar rishfet në vlerë prej 4.8 milion euro që të anulojnë liberalizimin e tregut të telekomunikimit. Të tre ish drejtorët i kanë paguar të hollat si shërbime konsultative dhe të marketingut. Rishfetin në procedurë thuen nga Magjar Telekomi e kanë marë ish kryeministri i Republikës së Maqedonisë së Veriut, Vlado Buçkovski, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, ish funksionarët shtetror nga radhët e BD-s, Musa Xhaferi dhe Abdulhalim Kasami. Gjykata dhe prokuroria shtetërore do duhet të japin epilog të drejtë edhe rasteve të hapura nga ish prokuroria speciale publike, që burojnë nga bisedat e përgjuara të cilat vazhdojnë të zvariten ende nëpër gjykata. Bara më e madhe për drejtësinë në vend do të jetë një temë edhe më e vjetër se dy të parat e që tangon më së shumti qytetarët shqiptar. Kush e montoi rastin e Sopotit? Kush e kreu vrasjen e pesë fisht në liqenin e Smilkovës? Dhe kush e montoi procesin gjyqësor monstra ku arrestuan pafajsisht 10 shqiptar? Një pjesë prej tyre morën edhe dënime me burg të përjetshëm. Cila është e vërteta e rastit Alfa? Kush inskenoi lagjin e trimave në Kumanov? Dhe a do të vi drejtësia për vrasjen Almirit 4-vjeçar? Këto dhe shumë pyetje të tjera do duhet të marrin përgjigje nga sistemi drejtësisë në vend, që duhet të reformohet pas zgjedhjeve të 15 korrikut.